Ju përshëndes të gjithëve të nderuar teleshikues, mirë se vini sot në MCN Informacion, ku do të qëndrojmë si çdo ditë tjetër së bashku për rreth 3 orë transmetime të drejtë për drejtë. Në pjesën e parë të MCN Informacion ditën e sotme do të flasim për liceun artistik, për një ndër shkollat më elitare dhe më të preferuara dikur në kryeqytet. Por si paraqitet në lice situata sot, a vjen të ketë interes si nga ana e fëmijëve, po ashtu edhe prindrit për t'i dërguar fëmijët e tyre në liceun artistik të Tiranës. Me mua në studio është bashkuar drejtoresha e liceut artistik, zonja Etleva Kolnikaj. Përshëndetje, faleminderit që me mua. Dhe mësues i liceut artistik, zoti Benard Legega. Faleminderit shumë Benard që je me mua. Faleminderit. Zonja Etleva, për të nisur fillimisht së bashku, po para se të ndalemi tek interesi se si paraqitet sot për të regjistruar në liceun artistik, po më tregoje pak më parë që sapo keni ardhur edhe nga një aktivitet i zhvilluar nëpërmet, ku pjesë e këtij aktiviteti kanë qenë edhe nxënësit e liceut artistik. Është edicioni i parë i Vjos Art, një festival ndërkombëtar, në të cilën morën pjesë emra shumë të njohur të artit dhe të skenës, flas për pjesën shqiptare, ndër të cilët dy ishin ish nxënës së liceut artistik, sot 3 nxënës së liceut artistik, sot shumë të suksesshëm në botë, 3 pianistë, Konstantin Tashko, Adela Gjuri dhe Ivo Gjika. Gjithashtu në përzgjedhjen e natës finale, që ishte mbrëm, ishin dhe virtuozët e liceut artistik, nxënës që studiojnë në liceun artistik, të cilët performuan me harqe veprat e autorëve shqiptar dhe të Johan Brahmsit, një valle hungareze. Festivali në fakt ishte me të vërtet shumë i bukur dhe impakti ishte i menjëhershëm, sepse mbas performancës së nxënësve tanë, shumë prindër kërkuan takim me mua dhe donin që të merrnin një informacion më të plotë se çfarë bëhet në liceun artistik. Dhe shpresoj që javën që vjen disa prej tyre do na vinë. Pra aktivitetet të tilla shërbejnë pozitivisht edhe për të tërhequr nxënësit. Janë një marketing shumë i mirë për të tërhequr nxënës në shkollë. Ndërkohë nga ana tjetër, për të ndalur fillimisht tek aktivitetet më të fundit që ka patur liceu artistik, sot keni patur edhe ditën e diplomimit, apo jo? Sot ka qenë dita kurorëzuese e një cikli 3 vjeçar për një pjesë të mirë të nxënësve tanë, dhe organizuar në formën e një open day, pa një ditë të hapur, një shkolla u kthye në një galeri të madhe ku gjithë të interesuarit për të ndjekur punimet apo atë çfarë bëhet realisht në të shkollë ishin të pranishëm sot. Sigurisht filloi ceremonia tek galeria e shkollës, ne kemi një galeri realisht e themi pa modesti ndër më të bukurat e Tiranës, ku ishin ekspozuar një pjesë e specialiteteve tona të artit figurativ, dhe me pas u shpërndam nëpër klasat të cilat ishin të kthyera sot të gjitha në galeri. Dita ishte vërtet e bukur nga gjitha pikpamjet e komponentet e saj. Sigurisht që nxënësit marrin atë emocion. Marrin emocion, ndiheshin të vlerësuar, se ishin të pranishëm. Përveç prindërve që janë suportuesit kryesor, ishin dhe njerëz dashamirës të rastësishëm që vinin për të marrë diçka. E qartë. Ndërkohë si paraqitet sot, zonja Etleva, interesi për të regjistruar në liceun artistik? Ka shumë interes. Vitin e kaluar u regjistruan goxha nxënës dhe shkolla është mbushur faktikisht me nxënës. Por, sa që ne nuk kemi infrastrukturë dhe kapacitet për të mbajtur më tepër se aq, sepse duhet pasaj që dhe të rritet në numër dhe numri i mësuesve për të zënë në këto auditore. Por, jemi shumë të kënaqur, megjithatë, ne jemi një shkollë që funksionojmë me konkurs. Në të gjitha llojet e disiplinave që studiohet, dhe në arte figurative dhe në muzikë, të gjithë nxënësit që fëmijët vjen përballë një testimi. Përballë një testimi, përballë një komisioni që në klasën e parë fillore. Dhe në klasën e parë fillore fillon instrumentat muzikor, piano, violin, violoncel dhe viol. Dhe në klasën e 6 pastaj shtohen plus këtyre, që këta e kanë në vazhdim që nga klasa e parë, shtohen edhe të gjithë instrumentat frymor, perkusioni,
Dhe në shkollën mesme pasaj studiohet kanto dhe artet figurative. Pra gjimnazi risi në vitin e parë janë artet figurative dhe kanto. Të gjithë të tjerët e fillojnë në etapat më të hershme studimet në... Pra, liceu ose duhet nis patjetër që në klasën e parë, apo nxënësit mund të vinë në lice, për shembull, edhe në klasë të tretë apo në klasë të katërt, mund të bëhet komportimi nga një shkollë tjetër tek liceu? Bëhet në qoftë se ne kemi vendosur në rregullore kur janë talentet veçantë, të cilët kanë performuar në konkurse ndërkombëtare dhe që janë fitues çmimesh, nuk mund t'ja privosh të drejtën dhe kemi vendosur me rregulloren e shkollës që ato përballen përballë një komisioni, një konkursi përsëri dhe që bëjnë gjithmonë klasën paraardhëse, provimin e klasës paraardhëse në ato komision. Fjala vjen fëmia në klasën e tretë, do të bëj provimin përpara komisionit të klasës dytë, të solfezhit dhe të instrumentit që ai dëshiron të vazhdojë në lice, dhe pastaj s'ka asnjë arsye pse mos bëhet pjesë e studimeve të shkollës tonë. Ndryshe nga kjo bëhet vetëm për 9-vjeçaren, ndërsa në gjimnaz pastaj është e pamundur ndërhyrja sepse gjimnazi ka vetëm 3 vite studimi dhe nuk mund që të nisësh në vit dytë ose në vit të tretë që të bësh ato punë që shokët e kanë bërë për 9 vite më përpara. Dhe cila është dega më e preferuar? Tani kjo është pak ndoshta një pyetje që nuk duhet të ta bëj ty Benart, se sigurisht që do thuash lëndën të... Po, eksaktësisht tek skulptura me që jemi këtu, sa të rrequr janë fëmijët për të regjistruar? Duhet patjetër të jetë vetëm talenti apo edhe informacioni? A kanë informacion mjaftueshëm prindrit që fëmija e tyre të drejtohet drejt liceut artistik për skulptur, për shembull? Tani, realisht në përgjithësi ata që vinë aty kanë një lloj informacioni. Tani, se sa i thelluar është informacioni, sigurisht që dikush më shumë, dikush më pak, po ka një lloj informacion. Pra asnjë pothuajse, nuk njoh ndonjë që vjen thjesht për të vazhduar cikël arsimor, por duke qenë kanë një lloj baze të dhënash që pse duhet shkojnë në liceun artistik. Zakonisht dega primare tek ne është piktura, është ndoshta edhe më marketuar si emër dhe është njihet paktën teknikisht më lehtë. Dhe nxënësit përgjithsisht janë më të prirur për të ardhur tek piktura, se skulptura kërkon kushte më specifike, po flasim gjithmonë pasi të mbarohet cikli i studimit. Por, siç e tha Dr. Esha, një shkollë e cila funksionon me konkurs dhe që në marrëdhënien e parë të konkursit i ndajmë eksaktësisht përmes eksperiencës që ne kemi, dim të dallojmë tashmë se kush është një nxënës ku ka prirjen për pikturë, për skulpturë, për X specialitet apo tjetër. Dhe kemi një marrëdhënie normale. A ka patur raste për shembull që një fëmijë ka nisur shkollën në liceun artistik, po them konkretisht për pikturë ose për skulpturë, dhe ndoshta pas 2 vitesh apo 3 vitesh është kuptuar që ky fëmijë nuk është mjaftueshëm i talentuar për të vijuar më tej? Shiko, raste të tilla ka pa diskutim. Vinë fëmijë, por janë raste shumë të rralla sa nuk mund t'i numërojmë me gishtat e njerëz dorë. Në përgjithësisht ata që vinë në liceun artistik e dinë përfundimin e gjithë ciklit. Pra liceu është një fillim cikli, pra janë hapet e parë dhe pastaj vazhdohet më tej në Akademinë e Arteve, po institucionet tjera shkollore që se s'duhet përjashtoj asnjë këtu në këtë mes. Në përgjithësisht janë të fokusuar, e dinë do bëjmë 3 vjet këtu dhe më pas do vazhdohet cikli më gjatë. Jo, në plotësim të kësaj, unë doja të thosha që këtë vit për shembull është bërë një punë shumë e mirë me koordinatorët e këshillimit karrierës. Është një projekt që nisi Ministria e Arsimit me koordinatorët e këshillimit të cilësisë dhe ata të këshillimit karrierës. Dhe është bërë një punë jashtëzakonisht e mirë nga mësuesja për të përfituar nxënës në të gjithë Tiranën dhe pothuajse për gjatë gjithë vitit shkolla ka qenë në ditë të caktuar open day, kanë ardhur fëmijë nga shkollat 9-vjeçare, kanë parë si tek arti figurativ, si tek muzika, dhe aty kanë gjetur veten. Sigurisht në ato shkollë vinë ato që kanë dëshirë për studiuar në atë shkollë, por është shumë më bukur kur e shikojnë nga afër dhe e prekin nga afër, sesa vetëm thjesht nga fjalë që mund të dëgjojnë nga njerëz të tjerë. Sugjerime që është. Dhe në këtë kuptim them që këtë vit është bërë një punë goxha e mirë jo në numër. Nuk flasim në numër. Po flasim në përzgjedhjen e atyre fëmijëve që realisht kanë dashirë dhe kanë një pasion shumë të madh për të qenë pjesë.
Si shihet nga viti në vit regjistrimi në liceun artistik? Sepse tani duhet të tregojmë pak edhe korrekt kur flasim për diçka dhe ka mjaft prindër që thonë jo, po se s'të jep asgjë muzika, për shembull, ose nuk të jep asgjë piktura. Dhe ne shqiptarë duket sikur i drejtojmë fëmijët drejt shkollave më juridike, ekonomik, ose ndoshta kjo është përshtypja ime. Unë se kam dëgjuar në herë të shpreje. Unë kam dëgjuar, po mendoj që është një paragjykim i pastër dhe prindrit duhet heqin dorë në mënyrë absolute nga vendosja e fatit për fëmijën e tyre. Sigurisht që prindi është i ndjeshëm, do të japë fëmijës diçka që të ketë siguri për të ardhmen, por në mënyrën më kategorike nuk kanë njohuritë më bazike për artin, se ne jetojmë atë punë. Arti, po themi, është një ndër fushat më të gjëra që përfshin në ekonominë globale, apo specifike shqiptare. Sidomos muzika, sepse muzika është pak më prekshme nga prindrit dhe duke qenë se fillon që në klasë të parë fillore, marrë një edukat fantastike. Përpos fitimit që fiton një instrument, që di të luaj një fëmijë, sepse në këto shkollat ose në kurset private që bëhen, asnjëherë nuk mund ta konceptosh që ky mësim bëhet i plot. Sepse aty nuk bëjnë solfesh. Bëjnë vetëm mësimin e instrumentit 1 ose 2 herë në javë. Ndërsa ta bësh në lice, këtë lloj mësimi, është që të studiosh solfezhin, që është shkenca, matematika e gjuhës muzikore, dhe pastaj të studiosh edhe një nga instrumentet. Pra, ajo që fitohet, pra që vite sa fitohet, 1, 2, 5, 7, 10, është diçka që e ke mësuar me një bazë shumë të mirë, shkollore, dhe që mbetet për gjithmonë. Cili është programi mësimor i një fëmije për çdo deg në liceun artistik? Atëherë thash, arsimi bazë nga klasa parë deri në klasën e 9 për kulturën e përgjithshme është i njësuar si në të gjithë Republikën e Shqipërisë. Këtij arsimi i shtohen instrumentat sipas përzgjedhjes së fëmisë, që janë të larmishe dhe për fat në lice kemi të gjitha mundësitë dhe të gjitha resurset për të studiuar të gjitha instrumentat që ka kurrikula artistike. Për poshtë studiojnë pasaj dhe një lëndë sekondare, që fillon në klasë të 7, që është pjanoja sekondare, dhe po në klasë të 7 kanë të drejtë të zgjedhin dhe diçka tjetër, një lëndë tjetër po sekondare me zgjedhje, për të cilën ata pasaj s'ka asnjë arsye pse mund ta zhvillojnë dhe ta vazhdojnë dhe në shkollën e mesme. Pra dalin me një formim shumë të plotë artistik për sa i përket muzikës. Ndërsa për sa i përket artit figurativ, ne për fat i studiojmë të gjitha disiplinat e artit, duke filluar në të gjitha disiplinat të skulpturës, të pikturës, specialitetet grafik, keramik, se tash po më tekstil, fotografi, është gama e plotë e aspektit e artit figurativ që studiohet në lice. Kështu që nxënësit që dalin prej tani arti sigurisht që do talente dhe një fëmijë që nuk ka talent nuk mund t'ja injektosh me zor, po cilët janë degët më shumti që drejtohen fëmijët? Shiko, kryesisht për muzikën është piano, në 9 vjeçare. Por këto vitet e fundit edhe me punën që kemi bërë, sepse ju thash edhe ai grupi që ishte dje që performoi në Vjos Art dhe që ka performuar në shumë vende, në shumë aktivitete të tjera të rëndësishme, ka bërë dhe ai punën e vet me violinat dhe është parë një dëshirë edhe për të zgjedhur që fëmijët vegjël lëndën e violinës, që normalisht është goxha e vështirë për një fëmijë të klasës parë të luajë violinë që në semestrin e dytë të bëjë një super saxo përpara një publiku. Sigurisht se çdo gjë do kohën e vet, aq më tepër edhe instrumentet. Di çfarë pyetje më vjen tani, më kujtohet ose të paktën ndoshta edhe kjo është perceptimi im, po edhe fëmijë që janë aftësi kufizuar, për shembull, që nuk dëgjojnë apo nuk shikojnë, duket sikur janë shumë të prirur drejt arteve dhe këtyre instrumenteve. Liceu artistik çfarë ju ofron? Normalisht, përsa i përket pjesës programit bazik, për programit kryesor të shkollës, kanë mësues ndihmës, zëvendësit që kanë aftësi ndryshe, kurse
nxënësit po themi që kanë problematika me dëgjimin, kryesisht janë të prirur për të ardhur tek ana figurative. E dim gjithë edhe nga ana shkencore kur Zoti të merr një shqis, po themi të jep aftësi më të forta në shqisat tjera. Unë kam qenë nga ata mësues që kam pas vazhdimisht nxënës. Sigurisht problematika e komunikimit mes me dhe atyre është e ndjeshme, por që ja kemi dalë për të arritur një rezultat në fundit, se janë goxha të Janë të talentuar. Të talentuar dhe të aftësuar. A ju shërben atyre kjo si një trampolin? Po sigurisht. Po sigurisht. Dhe qoftë edhe për të ndjerë njësoj si moshatarët e tyre, për qenë... Unë do t'i tregoj një rast të një fëmije, një djali flautist, i cili sot që flasim është student në Akademinë e Arteve dhe në të gjithë konkurentët e lëndës së flautit, ai fitoi pari. Do të thonë, një punë kolosale e bërë me shumë dashuri, me shumë përkushtim, sigurisht që mbas këtyre fëmijëve është shumë e rëndësishme dhe mbështetja që japin prindërit. Megjithatë, unë them këto, ne kemi goxha fëmijë me aftësi ndryshe. Ato ndjehen të barabartë si gjithë fëmijët e tjerë të liceut artistik. Sigurisht punojnë me ato planin pej që ato e kanë të përcaktuar që duhet të miratohet edhe nga prindërit, por që shikoj që ndryshimi tyre që në momentin që vinë deri në momentin që largohen nga shkolla është shumë e madh. Çfarë prioritetesh ka një student, një nxënës që vjen në liceun artistik? Në çfarë pikpamje, çfarë prioritetesh? Edhe se çfarë pret, edhe çfarë, sigurisht që ai që vjen në liceun artistik kam përshtypjen se prioriteti është pikërisht për atë që ai ka ardhur edhe ka nisur studimet e tij. Po, më tej pasi liceu artistik të përfundoj, pra ky cikël shkollor të përfundoj, çfarë prioritetesh ka? Për vazhdimin e ciklit? Po. Normalisht ne jemi pak të kufizuar përse përket vazhdimësisë arsimit në universitetet që kërkojnë një mesatare të lartë të koeficientit më saktë, më eksaktësisht. Dhe prioriteti jonë është Akademia e Arteve, ajo është baza kryesore, ku po themi është gjithë finalizimi i punës të nisur në lice. Ky është prioriteti kryesor i nxënësit në lice. Dhe janë prioritetet të përmbushura, të gjithë nxënësit që mbarojnë liceun drejtohen tek Akademia e Arteve më tej? 90% e tyre, sipas studimeve që unë kam kryer, rezultojnë që shkojnë dhe vazhdojnë studimet e larta në ato lëndë që e kanë përzgjedhur që në vitin e parë të liceut artistik. Ndërsa një 10% ndryshon, por pjesa më e madhe dhe ky 10% që shkojnë në ato deg studimi që afërsohen me liceun, fjala vjen arkitektura, që është edhe kjo një deg goxha e përzgjedhur, që në fundit ka... Bazat i ka marrë nga... Bazat ka art, arkitektura është inxhinieri plus art, kështu që është po aty. Nxënës në liceun artistik ka vetëm nga Tirana apo edhe nga rrethet? Jo, ka dhe nga rrethet. Në cilin cikël fillojnë? Në të gjitha ciklet. Po kryesisht janë Kruja, Laçi, Lezhë. Akomodohen ka... Ka disa fëmijë që akomodohen edhe në konvikt, janë konviktet e bashkuara të shkollave, të mesme. Akomodohet një pjesë, akomodohet atë, nësa pjesa tjetër e ka zgjidhur dhe me familjar. Po ka dhe nxënës për shembull që vinë nga Kruja dhe nga Librazhdi çdo ditë në mëngjes. Vinë dhe ikin, kthehen. Vinë dhe kthehen. Domethënë një sakrificë e jashtëzakonshme dhe ndonjëherë kur vinë me vonesë, matem që të themi gjithë fjalë, pastaj kur e mendoj që nga vinë këto nxënës e mbyll gojën, sepse me të vërtetë është një sakrificë e jashtëzakonshme. Dhe pasioni i tyre është shumë i madh. Bernard, na trego pak konkretisht se je shumë afër sigurisht nxënësve dhe i shikon, a kemi ne fëmijë talentuar sot? Sigurisht. Na trego si është një ditë e punës tënde me këta nxënës. Dita shumë dinamike. Unë shoh arsimin si një marrëdhënie e vazhdueshme mes dy nivelesh. Një nivel i cili ka një eksperiencë, që është rasti i mësuesit në këtë rast, dhe një nivel i risie që vjen nga nxënësi. Sigurisht përfshirja e teknologjisë në jetën tonë, unë paktën e ndjej veten pak inferior ndaj brezit të ri. Dhe përpiqem që të marr prej atyre ato elemente që i kanë përthith për shkak të teknologjisë. Përsa i përket eksperiencës pastaj është ndërhyrja ime që bëjmë.
Ne zakonisht fillojmë mësimin në orën 11:30 për shkak se mbaron fillimisht mësimi i lëndëve të përgjithshme, kulturës së përgjithshme. Dhe pastaj nxënësit vinë tek ateljet dhe vazhdojmë procesin mësimor. Jam i angazhuar në 4 ditë të javës me normë të plotë tek liceu, ku 2 prej ditëve jap mësim të skulptura dhe 2 të tjera jap tek vizatimi. Po ashtu, si njëri program, po themi si unë, apo si ngarkes, janë gjithë mësuesit e tjerë të artit figurativ. Sa e vështirë është të punosh, ose sa i duhet një fëmijë, sa kohë i duhet një nxënësi për të punuar edhe për të stërvitur dorën? Bukur edhe vështira, apo dhe lehta, se nuk di t'i them tani ti ndaj fiks, është pikërisht kjo, se unë kam 6 nxënës në klasë dhe secili prej tyre është një personalitet në vetvete. Dhe marrëdhënia që kemi me secilin prej tyre është unikale, është e veçantë. Pra dikush ka prirje më shumë drejt një gjëje, dikush tjetër drejt diçka tjetër. Dhe ti duhet i përshtatesh. Duhet gjesh balanca, duhet gjesh përshtatjen me secilin. Kjo e bën të vështirë, por e bën të bukur të larmishme. Dhe unë nuk e di, asnjëri besoj nuk e kupton dot se kur fillon të përmbaron mësimi. Vetëm kur vjen ora që duhet ndjen atë lodhjen fizike, se sigurisht është shumë dinamike. Dhe është rruse psikologjike, është dinamike dhe fillon e ndjen të prit se iku ora. Por marrëdhënia bëhet e tillë sa është vështirë bësh me A janë shumë të impenjuar nxënësit, pra kanë dëshirë që të ulen, të punojnë, të gabojnë, të rikthehen? Ka nga gjitha. Kjo pjesa e gabimit ne jemi traditë shqiptare, kemi shumë vështirë që të mësojmë njerëzit që të pranojnë gabimet, por sidomos tek arti figurativ, po edhe të gjithë pjesa e artit, po themi specifike, duhet të jetë më e pranuar. Mbi gabimet rritemi. Sigurisht. Skulptura është e vështirë, është pak djegëse se futet dhe lodhja fizike në mes dhe thu pritë se po bëjt diçka, dhe vimi moment, hajde ta hillim dhe herë poshtë, ta fillojmë nga fillimi, aty duhet me pas i loj pak si delikatesë, i loj sikleti me nxënëse se nuk ta pranë në kollaj të pjesë. Aq më tepër, kur futet edhe teknologjia në mes e të gjitha këto që ne i përmendëm. Zonja Etleva, dikur para shumë vitesh në të kaluarën liceu artistik ka qenë shkolla në cilën studionin fëmijët e elitave, pra ishte një shkollë shumë e preferuar, që shkonin vetëm fëmijë të disa prej tyre, për shembull byros politike të asaj kohe. Kujtojmë këtu që edhe kryeministri Rama ka përfunduar një cikël shkollor pikërisht në liceun artistik. Sot si është situata? Jo vetëm kryeministri Rama, keni 3 antarë të qeverisë sot në shqiptare që janë të liceut artistik. Është kryeministri, është ministri i Mekut, Blendi Gonxha dhe Adela Pirdeni. Janë të 3 që kanë qenë ishtë nxënës e liceun artistik. Adelën unë kam qenë mësuese, kur ka qenë nxënëse, ndërsa me kryeministrin dhe me Blendin kemi qenë pothuajse në një kohë studimi, kështu që njihemi që. Por nuk mund të them që kanë qenë vetëm e përzgjedhur e byros politike. Unë mbaj mend në atë kohë, politika që ndiqej ishte që në këtë shkollë përfshiheshin të gjithë ata fëmijë që ishin shumë të talentuar. Por mos harrojmë faktin që për një periudhë shumë të gjatë kohë liceu artistik ishte i vetmi që kishte shkollën e mesme. Dhe të gjithë pruret e të gjitha rrethave vinin në liceun artistik. Dhe unë mbaj mend super talente të asaj shkolle që vinin nga rrethet. Kishin lidhje fare as me byron politike, as me Tiranën dhe konvikti. Ka qenë një konvikt që sot nuk e ka më liceu, dhe se kemi kuptuar kur pse na hoqën, sepse ishte i domosdoshëm për liceun, ishte i mbushur me fëmijë super talente. Por, në Akademinë e Arteve, që ishte e vetmja sepse sot janë hapur rrugët dhe jo të gjithë shkojnë në Akademinë e Arteve. Një pjesë zgjedhin të studiojnë edhe jashtë shtetit. Është e drejta e tyre legjitime. Ndërsa dikur ishte vetëm një akademi dhe përzgjedhja ka qenë shumë e madhe. Unë për shembull mbaj mend te figurativi në ato vite, konkuronin rreth 250 konkurrent për 50 vende. Më thonë një konkurs i jashtëzakonshëm, ose për shembull vitin që unë kam konkuruar për piano në akademi,
ishim rreth 40 konkurent dhe morën vetëm 7. Më thonë nga qenë një konkurencë shumë e madhe, por rrugët ishin të mbyllura, ishte vetëm një akademi artes, dhe unë kur i mendoj shoqet e mia, për shembull pianiste, që nuk arritën të futeshin në akademi, kur i mendoj sot, them, si ka mundësi, sepse ishin shumë të talentuara. Por ka qenë një konkurs me një filtr të jashtëzakonshëm. Pra, konkurenca e madhe, gjithashtu edhe talenti ka qenë shumë madhe. Ka qenë një thash, ka qenë vetëm Akademia e Arteve, dhe duke qenë se është vetëm një, normalisht, pastaj filluan të hapeshin dhe në përrethë. U hap Shkodra, Korça, Durrësi. Sot numëron rreth 16 shkolla artistike në mbar Shqipërinë. Mirë, kjo është gjë shumë e mirë, se është gjë shumë e mirë, por trendi për të shkuar në këtë shkolla nuk liceu po, vazhdon ta ruaj atë konstanta, atë pjesën e prurjes së nxënësve. Ndërsa në shkolla në përrethë nuk është aq forte e mirë situata. Benar, ti ke shumë vite që punon si mësues në liceun artistik. Si e shikon ti profilin e çdo nxënësi, ndoshta për ta krahasuar vit pas viti? Mendoj që në pikpamjen e talentit nxënësit nuk është se kanë një dëshim të madh në raport me fillimet e mia si mësues apo dhe kur isha vetë pjesë e liceut artistik si nxënës. Interesi i atyre që vinë është i njëjtë, po themi dhe realisht nuk bëj dot diferenca, sepse dëgjoj vazhdimisht se pjesën që kur ishim ne, kur ishtë brezat, nuk ka ndonjë diferencë brezat përse përket gjithmonë talentit. Ama, pjesa e prindërimit, pjesa e interesave shoqëror, sigurisht që kanë ndiku, po ndikojnë vazhdimisht për qasjet e arsimit në vazhdim apo qasjet e punësimeve. Është shumë e vështirë të punosh me fëmijët, me nxënësit, si e gjen atë gjuhën e përbashkët të komunikimit, atë menaxhimin e tyre? Në rast se ka mirëkuptim, në rast se mësuesi është i predispozuar që të jetë mirëkuptues ndaj nxënësit, pra duke mos e parë nxënësin si ai fëmia rebel, po themi aty, por ai fëmia që nesër pas nesër nuk përjashtohet rasti që do jetë ai që do të udhëheqë ty. Si shka ndodhë në rastet që kemi aktual. Pra, unë nuk përjashtoj që nga prurjet e sotme të liceut artistik, nesër do jenë ata që do mund përfshihen në politik. Kemi pas nxënës që kanë qenë mjaft të prirë drejt politikës apo drejt pjesëve tjera të shoqërisë tonë. Është dinamik liceu, është vërtet dinamik. Liceu nuk është vetëm lice, se kjo është shumë e rëndësishme, ndoshta zonja Tleva, edhe për t'ju a shpjeguar teleshikuesve, për t'hequr dhe këtë një farë forme merakun që kanë për fëmijët e tyre. Pra në lice merr formimin e duhur çdo fëmijë, jo vetëm nga ana e atij profili ku ka zgjedhur të studiojë, dhe kjo është shumë e rëndësishme për ta thënë. Po, shumë e rëndësishme, sepse për sa i përket shkollës nëntëveçare, unë ja thash nuk ndryshon as edhe një fije nga të gjitha shkollat nëntëveçare të Republikës së Shqipërisë. Ndërsa, kur vjen puna të shkolla mesme pasaj, sigurisht që dhe kurikula ndryshon, jo çdo gjë mund të studiohet në lice, për shembull ne kemi, sepse në shkollën e mesme, pak a shumë e kanë të ndarë fëmijët mendjen me veten e tyre se çfarë do të bëjnë. Dhe kur vinë për të përballë me atë konkurs, janë, thash, më shumë se 90% janë që është e padiskutueshme, po dhe pjesa tjetër zgjedhin diçka të përafërt. Kështu që dhe ajo meraku prindërve për këtë gjë, sidomos për nëntëvjeçaren, është totalisht e pabazë. Përkundrazi, arti, fëmijët i disiplinon. Është shumë më mirë që fëmija të punoj, qoftë dhe pak më shumë djers mund për të studiuar një diçka artistike, një instrument, ku është pasioni i fëmijës, se sa të merret me celularin. Kjo është një trend në fakt që prindrit kanë filluar të orientojnë fëmijët drejt, edhe qoftë edhe pas mbarimit të shkollës. E shikojnë beteun e humbur me prindrit në lidhje me celularin. Prindrit e shikojnë që nuk shpëtojnë dot nga celulari, po kush mund të jetë rruga më e mirë? Rruga më e mirë është që fëmijës ja zësh kohën me aktivitete sportive, me piano, me violinë, me violonçel, me të gjitha llojet e instrumentave. Nësa e shiko, liceu ka dhe një gjë tjetër shumë të mirë, që aty bëhen jashtëzakonisht shumë aktivitete, pa fund.
Pa fund. Po kur them pa fund, unë këtë vit nuk jam ullur akoma të numëroj, sepse janë bërë aq shumë, si nga arti figurative, si nga arti muzikor, se që do të ulesh dhe ti mbledhesh dhe ti numëron që po ishim këtu, po ishim aty. Dhe këto aktivitete kush e bëjnë? Fëmijët i bëjnë. Sigurisht me mentorët, sigurisht me një udhëheqës artistik që gjithmonë i orienton për ato çfarë do bëhen, por është shumë bukur sepse është edhe diçka tjetër që është shumë e rëndësishme. Sa rebel janë rinja sotme, se ne e shohim. Kur dalin aty në skenë, ose kur hapin një ekspozit, bëhen njerëzit më të disiplinuar në botë, sa që dhe ti vetë nuk i njeh thua, kaq të mirë janë, kaq të bukur janë, dhe kaq shumë din të flasin dhe të komentojnë, kështu që është diçka shumë. Unë kam nipin tim, 7 vjeç, bordje, studion liceu artistik për violinë. Bernardi ka... Të dy fëmijët. Të dy fëmijët. Do më thonë... Do doje që fëmijët, me që erdhën tek fëmijët, të ndiqnin rrugën tënde? Po sigurisht të doja, po nuk varet prej meje, nuk është thjesht çështje dëshire. E kanë talentin? Pra, ose tani, me që jemi tek talenti, cila është ajo gjëja më cilësore që ju shihni më shumë ti tek fëmijët për ta kuptuar, është i talentuar apo jo? Pra, kur fëmijët vinë dhe përballen me atë konkursin. Për mua është kreativiteti dhe dashuria që kanë për punën. Kjo është mbi gjitha. Në rast se ata e duan vërtet, kuptohet, dhe kanë doza kreativiteti në mendsinë e tyre, është pa diskutim i avantazhuar në raport me të tjerët. Dashuria do të thotë që lidhet me punën, me përkushtimin. Me impenjimin. Ne kemi të shprehjen e famshme që thuhet 1% talent dhe 99% punë. Unë e besoj fort lloj teorie këtu shprehje. Po flasim në këtë pjesë të parë për liceun artistik në Tiranë. Me mua në studio është drejtoresha e liceut, por gjithashtu edhe mësuesi i skulpturës. Zonja Etleva, a bashkëpunon liceu artistik me institucione të tjera ndërkombëtare? Keni ndonjë marrëdhënie me shkollat si Motra? Po, ne kemi shumë binjakëzime me shkollat si Motra. Kemi me një shkollë të artit figurativ në Pej. Vitin e kaluar bëm dhe një binjakëzim me konservatorin e Athinos, po pavarësisht se binjakëzimi u bë, filloi në lice, po nuk e kemi vazhduar sepse situata jo e mirë politike, na ka stepur pak dhe të them të drejtën, ajo marrëveshje është bërë, është kryer sigurisht nëpërmjet dhe ambasadave dhe është një marrëveshje shumë e mirë dhe shumë e qëndrueshme, me shpresën që shumë shpejt do fillojnë bashkëpunimet. Sa të rëndësishme janë këto bashkëpunimet, qoftë për emrin e liceut, por sigurisht edhe për të prezantuar punën që nxënësit e liceut bëjnë, aktivitete, çdo gjë tjetër që ndodh brenda shkollës? Janë shumë të rëndësishme sepse e para njëherë që shikohet se ku je me nivelin e nxënësve. Sepse aty bëhet një përballje jo në formë konkursi, po një përballje në formë shkëmbimi, ku shikohen nivelet e dy institucioneve që marrin pjesë në këtë binjakëzim. Por një gjë tjetër shumë e rëndësishme që është jam se i përmenda këto konkurset, nxënësit tanë për shembull marrin pjesë në shumë konkurse ndërkombëtare. Dhe vetëm vitin e kaluar janë mbi 300 çmime të para, kupa dhe medalje të marra nga nxënësit e liceut artistik. Këtë fundjavë ishte ky konkursi Gjiroklasika në Gjirokastër dhe aty me informacionet që kam marrë sepse akoma nxënësit nuk i kam takuar, mora vesh që nxënësit tanë kishin dalë shumë mirë dhe e kanë përfaqësuar denjësisht shkollën dhe sigurisht edhe punën e mësuesve të tyre. Kështu që të gjitha këto lloj shkëmbimesh, konkurset internacionale, binjakëzimet me shkolla të tjera luajnë rol shumë të rëndësishëm për zhvillimin artistik dhe për të parë dhe ku është niveli shkollës ta. Benar, çfarë kërkon mësimdhënia në një shkollë arti? Ndoshta që edhe e dallon nga mësimdhënia në një shkollë tjetër. Nuk e provuar një shkollë tjetër, por çfarë të impenjon ndoshta ty më shumë tek kjo shkollë që ndoshta nuk do ishte kështu tek një shkollë tjetër? Unë mendoj që një shkollë tjetër nuk do isha kurrë, sepse nuk është pjesë e
as e formimit tim, as e dëshirave të mia. Për shembull të ishe mësues vizatimi në një 9-vjeçare tjetër? Nuk mendoj se do isha, sepse unë nuk jam nga ta persona që i qëndroj shumë kornizave dhe nuk më pëlqen shumë të pjesa e strikticizmit që kërkon arsimi i përgjithshëm. Tek liceu ka sigurisht prania me nxënësit apo kurrikula jon na jep dhe atë pjesë lirie që ne mund ta përshtasim për shkak të rrethanave. Kështu që kjo është gjëja që më krijon më shumë avantazh apo më krijon më shumë dashamirësi apo dashuri për të marrë me pra lirshmëria. Jam i lirë, goxha i lirë në raport me gjithë shka që ka liceu, qoftë me drejtuesit, qoftë me stafi pedagogjik, qoftë me nxënësit, qoftë me kurrikulën. E qartë. Ndërkohë, çfarë e bën të vështirë punën duke u nisur nga ana infrastrukturore? Pra, a është liceu artistik në kushtet e duhura që edhe mësuesit sigurisht të bëjnë punën e tyre mirë, por edhe nxënësit kenë mundësinë që të avancojnë? Nga ana infrastrukturës, sigurisht që ka elemente që qalojnë, por gradualisht, prej vitesh, ne edhe për shkak të projekteve që janë futur së fundmi, kemi përfituar disa goxha lehtësira, por gjërat bazike që neve na duhen, për fat, janë dhe me kosto të lira, po themi, patën tek pjesa e skulpturës, që janë balta, pallqiu, dhe nuk është se kemi pas nevojë ndonjëherë për të pjesë. Pra nuk është se ka qenë pengesë. Jo, nuk është bërë asnjëherë pengesë kjo pjesë. Sigurisht, sa më shumë të kesh, të krijosh laboratoret mirëfillta, kërkon angazhim. Po tregohesh shumë i moderuar. Jo, s'po tregoj i moderuar, sepse ceramika tek e fundit është plotësuar goxha me... Atëre, në këtë pjesë, realisht arti figurativ, ose të paktën që në momentin që unë fillova si drejtuese e institucionit, pash që arti figurativ kishte nevoja të jashtëzakonshme. Duke filluar nga elementet më të vogla që ta Benardi, balta, alqia, modelet të cilat më në fund e sidhëm, furrat, kavaletat, një mangësi të jashtëzakonshme. Domethënë kishte vite që art figurativ nuk kishte as edhe një mbështetje. Por fal një dashamirësia të gjithë stafit dhe të ministres së sotme Manastirliu, ne arritëm të marrim statusin shkollë me status të veçantë, ku kjo tregon kjo do të japi shumë dorë vetë financimit të shkollës për gjëra që realisht ajo shkollë ka nevojë. Këtu përfshin dhe modelet, për shembull. Nuk mund ta kuptosh artin figurativ pa bërë një vizatim nga modelet e gjalla. Model, figurë, njeriu. Ishte shumë problem. Ne nuk kishim asnjë lloj buxheti, me çfarë do ta paguanim. Ndërsa tani, me kalimin me vetë administrim, të gjitha këto gjëra janë zgjidhur dhe janë disa gjëra të tjera që ne kemi një grup goxha ku dhe Benardi është pjesë atij grupi, pune për studimin e gjitha nevojave që ka institucioni dhe shumë shpejt, ose më saktë, vitin e ri akademik, ne do ta fillojmë pas një lloj mangësie në këto drejtim. Ndërkohë, çfarë ka tjetër në plan, ndoshta për modernizimin e procesit mësimor, programeve mësimore, sigurisht që për t'i përshtatur me proceset mësimore bashkohore të artit? Atëherë, edhe kjo është një pikë shumë e rëndësishme, sepse edhe në këtë pikë çalonte shumë, dhe me një grup pune që u ngrit shumë mësues të liceut artistik, ne bëm edhe ndryshimin e kurrikulës. U futën ndryshimi. U thash, kurrikula bërtham është ajo që është, nuk ndryshon. Ndërsa për sa i përket lëndëve artistike, ne bëm shumë ndryshime. Futëm lëndë sekondare, futëm lëndë të cilat nuk ishin qenë prej vitesh, ishin të humbura në lice, perkursioni, njëra prej tyre. Ishte një lëndë që prej vitesh ishte humbur dhe tregu e ka një mangësi shumë të madhe. Instrumentat e frymës. Diçka tjetër për shembull që u bë shumë mirë në kurrikulum. Një nxënës që studion violoncel, shumë mirë lëndën sekondare, sepse në shkollë të mesme studion dhe një lëndë sekondare, do të cedi kontrabasin, që afrohet aty lëndës bazë,
që është lënda e bazë artistike e para aty. Pra, fëmia, kur del për aty, del me dy instrumenta, dhe nesër pastaj nisër në treg, në orkestër, kudo që të ketë nevojë, ai është shumë i gatshëm për të marrë pjesë në orkestër dhe për të qenë. Tjetër, çfarë u bë? Është futur një lëndë e re me emrin performancë, në të cilët kjo është tamam ajo që përshtatet edhe nevojave dhe të ndryshimeve të teknologjisë dhe të tregut. Aty janë futur dhe studiohen musical, që është një zhanër i ri. Unë e biles javën e kaluar përfunduam provimin përfundimtar të vitit dhe ishte një super spektakël. Është futur dirigimi, është futur kompozicioni, muzika jazz, që e thash. Përsa i përket stafit akademik është janë të gjithë të përgatitur, është i mjaftueshëm në numër, për shkak në kapacitete për të përballuar nxënësit dhe ka për çdo deg dhe sektor. Për çdo deg ka, ne jemi një staf shumë i madh. Jemi 153 punonjës. Së bashku me punonjësin ndihmës, ne shkojmë diku te 180, 178, 80. Është një staf shumë i madh. Kështu që dhe lëndët e kurrikulës për fat, ne imbulojmë të gjitha për të studiuar brenda shkollës. Për shembull, një lëndë e re është që është edhe harpa. Edhe harpa, një lëndë që nuk është studiuar asnjëherë në liceun artistik. Tash vitin që vjen ne do fillojmë, për fat kemi blerë dhe harpën dhe do të fillojmë që dhe nxënësit ta kenë, dikush mund ta dojë primare, dikush mund ta kërkojë dhe sekondare. Ndërkohë, Benard, a ka projekte të përbashkëta midis degëve të ndryshme të artit, për shembull, midis pikturës, performancës, muzikës, i alternoni aktivitetet me njëri tjetrin? Përgjithsisht po, sidomos muzika është shumë, ose po thjesht për herë e pranishme në aktivitetet tona. Si shoqërues apo si bashkëpunëtar e një projekti të caktuar. Tani do shtohet edhe performanca? Edhe ne, sigurisht, sepse marrim pjesë me ndërtimin e skenave, me pikturimet e organizimet e kësaj natyre. Na tregon një rast suksesi, ta themi, të një ish nxënësi që ju mbani mend, pra që ka dalë nga bankat tuaja, nga Edi Rama? Jo, përveç atij. E kape, i dhe mosim domethënë. Na thuaj një rast që edhe ju ndoshta mes njëri tjetrit me kolegët e përmendni si vërtet një nxënës shumë i talentuar. Timi sinqert nuk du të përmend emra sepse jam i sigurt që do harroj diçka, por janë shumë njerëz të cilët mbase edhe mund mos kenë vazhduar të orientimin artistik që kanë pas, por që janë shumë suksesshëm në për fushat të tjera të jetës në Shqipëri. Nuk po them vetëm për politikën, se flasë bëjmë dhe batuta, por në të gjitha aspektet e jetës janë të pranishëm nxënës që kanë qenë nga liceu artistik Jordan Mesja. E qartë. Ndërkohë, diçka që duhet ju themi prindërve, atyre prindërve që ndoshta ende ngurojnë për t'i drejtuar fëmijët tek liceu artistik. Unë do të thosha që mos ngurojnë, absolutisht jo. Përkundrazi, është një shkollë e cila ka shumë dashuri brenda, formon njerëz të mrekullueshëm, njerëz me një disiplinë pune që dhe në qoftë se nuk do të jenë artist të mirëfillt, do të jenë njerëz shumë disiplinuar, ku tregohet që një punë kur fillon duhet çuar deri në fund. Dhe kjo lloj disipline është ajo që pikërisht artist i dallon shumë nga njerëzit, nga nxënësit e tjerë dhe të shkollave të tjera. Si mund të nxitet interesi qoftë i publikut, por edhe institucioneve për ta mbështetur këtë art që lind aty në bankat e shkollës? Ka forma më ndryshme, ne jemi në tratativa me detareshën, kemi po formsojmë, po themi, një projekt ide, se si mund të jetë një ndër format të mbështetjes, por ajo gjë që do doja shumë nga komuniteti që të bien ato perdet e paragjykimit që thash edhe më përpara, se çfarë do bëhet me këtë shkollë, çfarë të ardhurash do ketë fëmia im nesër. Këto janë paragjykime
pa baza absolutisht janë praktикime që dëmtojnë mbi gjitha fëmijët e tyre. Në lice nuk funksionon nëse nuk ka dashuri. Pra një fëmijë i cili nuk e ka pasion, nuk funksionon dot, nuk vjen dot. Një fëmijë i cili e ka pasion liceun dhe ti ja mohon, unë ta jap me garanci që ti e ke dëmtuar fëmijë. Pra nëse ai do të jetë, pra ka prirje, e ka dashuri që bëhet muzikant, i bie violinës, mos e priva. Leret vije në lice, se liceu nuk është vetëm thjesht një shkollë. Është një institucion i cili në gjithë mënyrën e organizimit të tij funksionon si një shoqëri në vete. Siç tham, pra aktivitetet janë të panumërta. Aty nuk është të mëson vetëm nga libri, apo nga instrumenti, apo nga fleta vizatime, edhe prania në shkollë në nxënësve ndoshta bëhet edhe më e bukur për hir të këtyre aktiviteteve. Dhe janë shumë të lidhur, edhe nxënësit janë shumë të lidhur. Vazhdimisht ne edhe stimulojmë. Me mësuesët, sepse ne këta të figurativë kanë orët i kanë grupet me nga 6 nxënës. Ndërsa muzika i ka orët individuale, një nxënës. Pra ashtu korin, orkestron që janë masive pastaj. Po dhe që, e lam pak pa përmendur korin dhe orkestron, liceu ka më në fund mbas disa vitesh ka një orkestër simfonike të mirëfillt. Sepse deri më para pak vitesh, para 2 vitesh, instrumentat frymor ishin detyroheshim të merrim nga të tjerë, ndërsa tani mund të futet në një mësues për mbështetje. Por liceu ka orkestrën e tij simfonike ku janë rreth 68 nxënës. Musicali që kishim vjet musical par vjet, sepse unë testova një shfaqje musical dhe pastaj e futëm dhe në kurrikull. Është është një formë pra kanë qenë projekte që kanë rezultuar të sukses. Shumë të suksesshme. Është një ndër format që mund të stimulohen qoftë ata nxënës që janë të pranishëm në atë projekt, por qoftë tek nxënësit e tjerë që e shohin nga larg liceun dhe çfarë bëhet. Ja, këtë herë për shembull në provimin që u bë para pak ditësh, ishin dhe disa nxënës që nuk ishin të liceut, që shprehun dëshirën, duam marrim pjesë dhe ne, kur ishte mirë se të vini. Mësuesi ishte në dispozicion, ndihmoi dhe bën një super performancë tek ora e provimit të liceut, po që ishin nxënës të shkollave të tjera që nuk. Unë do doja për shembull që bashkitë apo institucionet e tjera shtetërore duhet ishin më të interesuara drejt organizatave ose atyre gjërave që ne organizojmë, jo vetëm liceu, po themi në përgjithësi, edhe liceut e tjerë, sa ata bëjnë, sigurisht ne duhet japim prioritetin e duhur edhe të thithin të lloj projektesh, se janë dhe me kosto minimale. Mund të thithin të projekte dhe shikoja në monitor tani se flasësh për liceun duhen ne të tëra. Është e pafundme. Po shikoja që nuk anashkalojmë në asnjë moment dhe folkun. Dhe në një nga materialet që ju bë paraqitje, kujtoj një koncert që kemi bërë para një viti me muzikë folklorike shqiptare. Dhe ne studiojmë, është lëndë që studiohet në lice, studiojmë çifteli, studiojmë edhe fyre. Dhe koncertet që bëhen dhe me këta mbulesë janë super performanca. Pra liceu është gjithë përfshirës, kështu që kush ka talentin për nuk është vetëm një shkollë. Kjo është për të drejtuar, të drejtohet pa hezitim. Zonja Atleva, faleminderit shumë që ishe me mua në studio. Benard, kënaqësi që ishe me mua në studio.